20 fëmijë me probleme të dëgjimit kanë përfituar falas implantin koklear. Në ditën botërore të dëgjimit, ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu takoi disa nga fëmijët, të cilët janë nënshtruar kësaj procedure. Planifikojmë që këtë vit të kryejmë mbi 20 implante. 5 parat i kemi kryer në këtë ditë dhe un jam shumë e lumtur që jo vetëm procedura e implantimit që tashmë kryhet në QSUT dhe rimbursohet 100% nga shteti, një procedurë me të vërtetë kushtueshme, por shëndeti i fëmijëve tan nuk ka çmim. Kryejmë tani edhe një proces kaq shumë të nevojshëm jetik për ta plotësuar këtë ndërhyrje që është pikërisht shërbimi i logopedisë. Në Shqipëri, sipas studimeve, rreth 2 bebe në 1000 lindje normale dhe 1 në 2 bebe në 1000 lindje problematike paraqesin probleme të dëgjimit dhe 1% e tyre mund të përfitojnë përmes implantit koklear.